shrua dje të dalë që në sem troshtë. Skenat e tmerrit të sulmit rus në Ukrainë kanë nxitur shumë shtetas të huaj të rreshtohen përkrah ushtrisë ukrainase. Vullnetarë të tjerë po bashkohen përpjekjeve të luftës dixhitale që mbikëqyret nga ministri i transformimit dixhital të Ukrainës. Gennadi Galanter është një prej tyre. I lindur në Ukrainë, tani ai jeton në Kaliforni dhe drejton një kompani teknologjie në Luginën e Silikonit. Ai thot për zërin e Amerikës se çdo ditë kontrollon për të parë nëse ka misione që dikush me aftësitë e tij teknologjike mund të përmbush. Basically they compile a list and they offer capability. Ata hartojnë një listë dhe ofrojnë mundësi, kode kibernetike që ne mund të përdorim nga distanca. At home in our office remotely. Objektivi sotëm është një medium i qeverisë ruse dhe arma është ajo që hakerët e quajnë sulm duke bllokuar shërbimin. It's a newspaper. KP.ru. Okay. Është një gazetë, KP.ru. Kjo është makineria e tyre propagandistike. Gazeta shkruan se ka gjithnjë më shumë prova se përmes operacionit special Rusia po shpëton botën. Boom. Le ta bllokojmë. Okay, here you go. Kodet kibernetike po e bombardojnë faqen e internetit. So it's running, it's nuk po hapet. Right now. Tashmë doli jashtë loja. Not opening up. I think it's dead already. Këto sulme janë të përkohshme, por zoti Galanter thot për zërin e Amerikës se qëllimi është tërheqja e vëmendjes së qytetarëve rusë. It's gonna make other people life difficult. Do ta vështirësoj jetën e njerëzve në Rusi duke bllokuar një pjesë të punës, po përpiqemi të tërheqim vëmendjen që të bëjnë diçka. Po themi është presidenti juaj dhe bëni diçka. Your president go do something. Zoti Galanter u rrit në qytetin Odesa, buzdeti të zi. Ai shkon atje shpesh për punë dhe ishte atje në shkurt kur ushtria ruse filloi sulmin. I went to my mother's graveyard. Shkova tek varri i nënës dhe një mendje më thoshte të rri atje. Be back at all. 59 vjeçari mendoi të bashkohej ushtrisë ukrainase. I have a daughter, I have my wife. Kam një vajzë, gruan dhe kompaninë time, ndaj nuk mund të rria atje dhe të luftoja. Zoti Galanter thot se njerëzit që janë në Rusi kanë qasje vetëm tek informacionet që ofron Kremlini për luftën. Synimet e tij për të ardhmen janë që të forcojë sigurinë kibernetike të Ukrainës dhe gjetja një mënyre për të ofruar lajme të vërteta për rusët. Technology leaders can do a lot from this side. Drejtuesit e teknologjisë mund të bëjnë shumë pa qenë në Ukrainë. Jam një patriot dhe po mundohem të bëj diçka. I'm trying to do something.